Një 40 vjeçar terrorizon fëmijët e mitur duke i mbajtur peng për disa orë në një hotel, hapzjarr me automatik, por arrestohet nga forcat e Reneas. Për cilët në banesën e fundit efektivi i vrarë 2 ditë më parë në Fierë, ndërko vjojnë kërkimet për kapjen e autorit që dyshohet se fshihet në zonë. Ministria jashtme kërkon sqarime nga ambasadori serb për deklaratat e zëvendës krye. Agentët imobilar mbështesin rivlerësimin e pronave me një tatim 3%, do rriten shitblerjet në tregun e pasurive të paluajtshme. Përshëndetje të nderuar teleshikues, ky është edicion informativ i lajmeve këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Një 40 vjeçar terrorizoi dy fëmijët e tij të mitur duke i mbajtur peng për disa orë në një dhom hoteli në Durrës. Ai qelloi me armë zjarri dhe u desh ndërhyrja e forcave speciale të Reneas për të arrestuar babain, i cili ishte nën efektin e lëndëve narkotike. Fëmijët u nxorën nga policia pa pasur asnjë lëndim. Një ngjarje rënd ndodhi në Durrës mëngjesin e kësaj të mërkurë ku një 40 vjeçar mbajti peng dy fëmijët e tij në një dhom hoteli. Ngjarja u denoncua nga banorët e zonës, të cilët njoftuan policinë se rreth orës 2:20 minuta të mëngjesit dëgjuan të shtëna me armë zjarri në ambientet e një pallati pranë zonës së shkëmbit të Kavajës. Menjëherë policia shkoi në vendin e ngjarjes ku konstatuan se në banesën nga ku qëlloi me armë dhe që ishte marrë me qira javore nga 40 vjeçari Alex Mark, ku mbaheshin peng dy fëmijët e tij të mitur 6 dhe 11 vjeç. Policia e Durrësit kërkoi ndihmën e repartit special Renea për të mos rrezikuar jetën e fëmijëve në banesë dhe të punonjësve të policisë. Pavarësisht thirrjeve që 40 vjeçari të dorëzoi, ai filloi të qëllonte nga dritarja e apartamentit me Kalashnikov. Pas disa orësh negociata, Renea dhe policia arritën të nxirrnin fëmijët nga shtëpia, ndërsa babai 40 vjeçar Alex Marku vu në pranga. Policia bëri të ditur se 40 vjeçari ishte nën efektin e lëndëve narkotike, pasi në dhomën e hotelit u gjetën gjurmë të drogës. Marku rezulton të jetë një njeri me të shkuar problematike. Bashkëshortja e tij kishte marrë urdhër mbrojtje nga gjykata për shkak të konflikteve të vazhdueshme që kanë pasur kohët e fundit. Marku është me banim në qytetin e Lezhës, por nuk ishte pranuar të kthente fëmijët e tij të moshës 6 dhe 11 vjeç tek ëma. Familjarët, kolegët dhe drejtuesit e policisë së shtetit i kanë dhënë lam të mirën efektivit të shqiponjave që u vrat teksa po shkonte në punë. Ndërkohë forcat speciale Renea kanë vijuar kontrollet në disa fshatra në kërkim të autorit të krimit që është ende në arrati. Efektivi i policisë në Vrutë Senalia, i cili u vrat 2 ditë më parë në fshatin Baltes të Fierit pas një konflikti të çastit me 23 vjeçarin Azgan Mernica, u përcoll këtë të mërkur për në banesën e fundit. Në hollin e teatrit Bylis në Fier u vendos ark morti ku mbajtën homazhe nga familjarët, kolegët dhe qytetarë të shumtë, të cilët i bën nderimet e fundit. Ministri i Brendshëm Tauland Balla, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, si dhe drejtues të pushtetit lokal, morën pjesë në ceremoninë e përcjelljes së policisë të shqiponjave në Vrutë Senaliaj. Ndërkohë, 2 ditë pas ngjarjes, autori i kësaj vrasje, Azgan Mernica, është ende në arrati dhe i armatosur. Forcat e policisë dhe forcat speciale Renea kanë vijuar kërkimet për gjetjen e vrasësit duke kontrolluar disa banesa në fshatrat rreth Fierit, por kontrollet janë shtrirë edhe në disa qytete të jugut të vendit. Deklaratat e zëvendës kryeministrit serb Aleksandar Vulin se Edi Rama mbështeti Shqipërinë e Madhe në Athinë janë konsideruar si provokuese e të dëmshme nga Tirana zyrtare. Ambasadori serb është thirrur në Ministrinë e Jashtme ku i është kërkuar reflektimi menjëhershëm. Ministria e Jashtme thirr një ditë më parë ambasadorin serb në Tiranë Slobodan Vukčević për t'i kërkuar sqarime në lidhje me deklaratat e numrit 2 të qeverisë Aleksandar Vulin rreth takimit të kryeministit Edi Rama me shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi. Ministria përcolli diplomatit serb qendrimin se Tirana zyrtare për të reflektim të menjëhershëm nga Beogradi për këto deklarata të dëmshme të përsëritura. Deklarata provokuese e zyrtarit serb është në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit e nuk i shërben paqes dhe stabilitetit në vendet e Ballkanit. Shqipëria është faktor i rëndësishëm që punon dhe kontribuon për paqen dhe sigurinë në rajonin tonë dhe kjo është në thelb të bashkëpunimit edhe me Serbinë, sqaroi në një njoftim për mediat Ministria e Jashtme.
Një ditë më parë, zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin gjat një interviste theksoi se takimi kryeministrit Edi Rama me shqiptarë që jetojnë e punojnë në Greqi ishte në fakt promovimi i Shqipërisë së Madhe. Shqipëria e Madhe mund të ndalet vetëm nga serbët e vota serbe, por gjithashtu edhe nga grekët. Të dashurit grek, mendoni për këtë, ishte mesazhi që tentoi të përcjellë numri 2 i qeverisë serbe për Athinën zyrtare. Gjithashtu Vulin theksoi se njohja e Kosovës nga Greqia, si të antarësimi Prishtinës zyrtare në Këshillin e Evropës, do të ishte një kontribut i rëndësishëm në krijimin e Shqipërisë së Madhe sipas tij. Familjarët e viktimave të tragjedisë së Gërdecit kërkuan sot që Fatmir Mediu të akuzohet për vrasje dhe jo për shpërdorim detyre. Ish-ministri i Mbrojtjes reagoi menjëherë, duke thënë se ndaj tij nuk ka asnjë provë dhe se gjyqi është politik. Me përplasje tensione është shoqëruar gjyqi i Gërdecit mes familjarëve të viktimave dhe të pandehurit Fatmir Mediu. Zamira e Feruzan Durda, që humbën djalin 7 vjeçar në tragjedi, kërkojnë që ndaj ish-ministrit të mbrojtjes të ngrihet akuza e vrasjes, pasi akuza e shpërdorimit të dyfish të detyrës, sipas kodit penal e atij ushtarak, është e pamjaftueshme. Fajin e kanë prokurorët që nuk ngren akuzë për vrasje, është absurde, je kriminal, turp të të vi, ishin fjalët e familjarëve. Me njëherë pas seancës së sot me gjyqësore, ish-ministri Mediu ju përgjigj familjarëve të viktimave. Kuptoj atë dhimbjen, por deri në një lloj pike. Unë kam marrë proces gjyqësor, nuk kam ardhur doon që të përballem me fyeri apo me nuk kam fyer kënd dhe besoj që është në rregullin normal që të mos më fyej kush. Doon për sa kohë jam këtu në gjykatë ta caktoj gjykata kriminalin. Sipas ish-ministrit, procesi ndaj tij është rihapur për ta dënuar atë pas një provë. Në qoftë se spaku dhe gjykata ka ardhur tek ideja e bilanceve të dënimeve politike, unë nuk mendoj që kjo është politikë më. Dhe po ju them, nuk mendoj që është drejtësime. Kjo që kërkon spaku në akuzë, ndodhë vetëm në juntat ushtarake, ku civilët janë në nënvarsin e ushtarakve. Shefi shtabit përgjithshëm është këshilltar dhe i presidentit, dhe i kryeministrit, dhe i ministrit mbrojtjes, që në qofë se ministri ka lajtitur, nuk e zbaton dhe kërkon ndërhyrjen e autoritetit më të larta. Unë kam firmosur procesin për demontimin sepse ka qenë kërkesë e NATO-s, ka qenë detyrim ligjor dhe nuk kam ditur se ku është Gërdeci. Gërdecin ka marrë vesh ditën që ka ndodhur shpërtimi. Fatmir Mediu thot se akti i dorëheqjes së tij nga posti i ministrit në 2008-ën ka qenë vetëm moral, ndërsa sot, 16 vjet pas, qëllimi i tij po keq përdoret. Ndërkaq, avokatët e tij u drejtuan gjykatës së posaçme me kërkesën për një akt të ri ekspertimi financiar, por gjyqtarja e çështjes Irena Gjoka e rrëzoi duke vendosur që të merret parasysh ai vitit 2009. Seanca e radhës u caktua në datën 29 maj, ku pritet të merren në pyetje nga pala mbrojtëse, ekspertët kontabël që kanë kryer akt ekspertimin e 15 viteve më parë. Policia e Tiranës ka proceduar në gjendje të lirë 12 persona në lidhje me protestën që u zhvillua këtë të martë përpara Bashkisë së Tiranës. Mes tyre në procedim janë vendosur Tedi Blushi, Klevis Balliu, Sali Lushaj, Adriana Kalaja e të tjerë. Sipas uniformave blu, 12 personat akuzohen për thirrje dhe veprime të dhunshme, shkatërim prone dhe hedhjen e molotovove në drejtim të godinës së Bashkisë. Ndërkohë opozita ka paralajmëruar se do të vijojë protestat deri në largimin e Rion Veliajt. Ekspertët e pasurive të paluajtshme janë pro fushatës së re të rivlerësimit të pronave të propozuar nga socialistët. Pagimi një tatimi prej vetëm 3%, si pas tyre, do të sjellë frymarrje në tregun e real estate. Qeveria po ofron një tjetër mundësi për të gjithë individët dhe bizneset të mund të rivlerësojnë pronën e tyre duke e sjellë atë më afër vlerës së tregut. Nisma e majorancës parashikon një tatim 3% nga 15 që është aktualisht, ndërsa afati do t'jetë i shtrirë deri në 31 qershor 2025. Agjentët e shohin këtë fushatë si një nevojë të tregut, i cili paralizohet nga bara e lartë e taksës. Ka interes për tregun sepse ajo çka ka ndodhur është 15% që është shumë, sidomos për ata që i kanë blerë pronat në vitet 2000. Kur i kam blerë me shifra 450-500 euro me tekatorë, tani të shesi me 1700-1800 euro me tekatorë, dhe për pallatet e vjetër. Dhe po thuaj se askush nuk është i gatshëm të kryej transakcion pasi pjesa e taksës goxha e lartë. Interesi
i pronarve të pasojve të paluqme është se gjatë transakcioneve që mund bëjnë do kursejmë pa tjetër. Aqë më pozitive është ky vlerësim në këtë rast, sepse çmimet e pronave janë rritur në mënyrë të ndjeshme. Kjo fushat rivlerësimi është e pesta e ndërmarë ndër vite. E para është hapur në vitin 2011, ndërsa e fundit u realizua në 2020 dhe kulmoi me 113.000 pasuri të rivlerësuara. Nuk është çështja vetëm aty 5% të marrë qeveria, është çështja e tarifës notariale, është çështja e kontratës që bën avokati, është çështja e agjentit real estate, është çështja e aty bojaxhiu që të rregullohet, çështja e mobilierit që do shkojë ta ribëj shtëpinë nga e para. Kemi kërkuar zyrtarisht disa herë nëpër media që të vendoset një tarifë te 5%. Fakti që është që sa ka pas rivlerësime, ka pas një dyndje të madhe në hipoteka, në zyrat e regjistrimit, tregon pozitivitetin e këtij akti ligjor. Por agjentët janë të mendimit që kjo nisëm të ketë rezultat duhet të shoqërohet edhe me përmirësim të shërbimit në kadastër. Rifreskimet e kartelave, që është një procedurë shumë e thjeshtë, bëhet vetëm me shtypur butoni dhe këto janë shumë të vonuar. Shumë prona, shumë kartela po vonojnë në mënyrë të ndjeshme dhe pengojnë mjaft transaksione. Rivlerësimi i shërben çdo individi që ka në plan të shes banesën e tij. Ky proces shmang një shumë të madhe detyrimesh në arkën e shtetit si pasojë e taksës së lartë. Një 30-vjeçar është arrestuar nga policia i dyshuar si autori të paktën 11 vjedhjeve të monopatinave në Tiranë. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë të riun duke qarkulluar me mjetet e vjedhura, të cilat më pas i shiste tek persona të tjerë. Sipas policisë, Florian Dragoni pohetohet për të paktën 11 vjedhje të monopatinave gjatë periudhës mars-maj të këtij viti. Në momentin e arrestimit në flagrancë, atij u gjet edhe një sasi kokainë. Kosova mund të shkojë shumë shpejt drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme të kërkuara nga opozita. Vetë kryeministri Kurti tha sot se ishte i gatshëm të përballej në çdo moment me rivalët e tij politik. Në një prononcim për gazetarët, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se është i gatshëm për zgjedhje të jashtëzakonshme. Opozita duhet bëhet gati për zgjedhje. Ne jemi gjithmonë gati, përndryshe nëse ata janë rehat, shkon mandati drejt në fund. Por mu ka qenë rëndësishme diskutohet, agjenda legislative, sepse kemi shumë marrëveshje ndërkombëtare të ngujuara. Dy ditë më parë, shefi i qeverisë së Kosovës u takua me kryetarin e Partisë Demokratike Memlik Krasniqin, me të cilin pati një lloj dakordësie për zgjedhje të jashtëzakonshme. Por siç u tha, pas takimit për datën dhe kohën duhet koordinim edhe me partitë e tjera. Krasniqi ishte i vetmi prej liderëve të partive opozitare që pranoi ftesën e Kurtit, ndërsa kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdi Xhiku, dhe ai i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, refuzuan ftesën e kryeministrit për të dërguar së bashku. Ky i fundit ka reaguar pas takimit mes Kurtit dhe Krasniqit duke theksuar se partia e tij e mbështet idenë për shpërbërjen e kuvendit, por vetëm pas dorëheqjes apo shkarkimit të kryeministrit Kurti. Kryebashkiaku i Tiranës njoftoi sot rihapjen e kinemas Max Velo në Laprak. Erion Velia i tha se shumë shpejt edhe hapësirat të tjera do t'i kthehen qytetarëve. Kinemaja Max Velo i është rikthyer qytetarëve të Laprakës si një hapësirë e re që pulson art dhe kulturë për komunitetin e zonës. Kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, nënvizoi se investimet të kësaj natyre do të shtrihen edhe në zonat periferike të kryeqytetit. Qendra është atje ku është jeta, nuk është atje ku është gjeografia. Po të ketë jetë, kjo është qendra e Tiranës. Edhe nëse do ta mbushim me jetë, jam i bindur që qendra do jetë kjo dhe ato aktivitetet e Sheshit Skënderbej do duken periferike krahasuar me cilësinë e produkteve që mund të shohim dhe mund të shijojmë këtu. Vitin e ardhshëm Tirana do të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe dialogut, e ky titull sipas Veliajt do të shërbejë si një shtysë që edhe hapësira të tjera të rikuperohen. Sebepi i qenit kryeqyteti mesdhetar i kulturës do të na japë edhe më shumë shtysë që të gjejmë disa ndërtesa të tjera. Deri tani kemi rikuperuar piramidën, kemi rikuperuar kinema Agimin, kemi rikuperuar këtë kinema Max Velon,
edhe do doja shumë që nëse ka zgjëçe, që mund duken zgjëçe, por që dora e njeriu ti transformon dhe i kthen asete në lagje të komunitetit tuaja, vullneti s'ta mungon. Pra ku është aseti shtetëror, siç kanë qenë pishinat, siç ka qenë Klima Agimi, apo siç ishte Max Velo, ne kemi marrë më njëherë mbrapsht dhe kemi riaktivizuar dhe kemi investuar. Kinemaja publike Max Velo hap dyert pas një periudhe të gjatë mos funksionimi, gati 30 vjeçare. Aktiviteti i parë i saj është Festivali i Videoarkivës Shqiptare, i cili do të vijojë deri më 17 maj, duke sjell një panoramë të pasur të evolucionit të Shqipërisë në më shumë se 100 vite. Kjo ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë ndahemi këtu.